Qof lëvduar Jezu Krisht, i të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju ftohem që së bashku të lusim mbrëmsoren. Sot është e kremtja e korpit dhe gjakut të Krishtit. O hymë e anëndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Pra këndo o gju, misterin e këtij trupi të lavdishëm, e të gjakut të paqmueshëm, që për të shpërblyer botën derdhej mbreti i të gjitha kombeve, fryti i barkut shpirt bujar. Dhuruar neve për ne i lindur nga një virgjër e paprekur, ai në botë e kaloi jetën duke hapur faren e fjalës, e kur e plotësoi afatin, mrekullisht përmbushi urdhrin. Në atë mbrëmje në darkë të fundit, në tryez ulur me vëllezërit, duke ju bindur plotësisht ligjit me ushqime të ligjëruara, ushqim qetës së 12-ve u jep vetën me duar të veta. Fjala njeri me fjalë korpin përfton bukën e vërtet, bëhet vera gjaku i Krishtit, nëse shqisa se kupton, për të forcuar zemrën e qiltër, vetëm feja i mjafton. Këtë mister pra të madhëruar, ta dhurojmë me fytyrë për dhe, edhe mësimi i motit të shkuar, t'ja lëshoj vendin djatës re, çka s'mbrin mendja për të kuptuar, e plotson e shenjtja fe. Hyetat edhe të Birit, lavdi u qoft dhe hare, nder pushtet e dhënja e hirit, dhe bekimi në qiell edhe, vetës së tretë shpirtit të shenjtë, lavdërimi i qofti njëjtë. Amen. Antifona e parë. Në kujtim të veprave të tua, u dhe një ushqim atyre të druajnë, o hy i hirit dhe i dashurisë. Psalmi 111, rreshat 1 deri 10. Me gjithë shpirt do ta lavdëroj Zotin, në kuvendin e të drejtëve në mbledhjen e tyre. Të mëdha janë veprat e hyjit për të shqyrtuar prej atyre që i duan. Stoli e shkëlqem është vepra e tij, drejtësia e tij qëndron në shekuj të shekujve. U ngre përmendore e mrekullive të veta, i mëshirshëm e mëshirdhënës është Zoti. U jep ushqim atyre që e druajnë, kur se harron beslidhjen e vet. Populli të vet ja kumtoi fuqinë e veprave të veta, duke u adhuruar pronën e paganëve. Veprat e duarve të tij janë drejtësi e besnikëri. Urdhërimet e tij janë të vërteta, të qëndrueshme në jetë të jetëve, të themeluara mbi të vërtetën e drejtësinë. Shpërblim i dha popullit të vet, beslidhjen e vet e bëri të mshueshme. I shenjtë dhe i tmerrshëm është emri i tij. Fillimi i dijes është frika e Zotit. Janë të mençur të gjithë ata që veprojnë sipas saj. Lavdia e tij qëndron për amshim. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Në kujtim të veprave të tua, u dhe një ushqim atyre të druajnë, o hy i hirit dhe i dashurisë. Antifona 2. Na ushqen me palcën e grurit, ai që jep paqen kishës së vet. Psalmi 147, rreshat 1 deri 9. Lavdëroje Jerusalem Zotin, madhëroje o Sion hyjin tënd, sepse i forcoi shulat e dyrëve të tua, i bekoi bitë tu në ty. Ai u asiguron kufive të tu paqen, ai të ushqen me palcën e grurit, ai e dërgon fjalën e vet mbi tokë, lajmi i tij vrapon me shpejtësi. E hedh borën por si lesh, e derdh brymën por si hi, e lëshon breshrin por si kafshat. Kush mund të qëndrojë para të ftohtit të tij? E dërgon fjalën e vet e ato shkrihen, çon erën e vet e ujërat rrjedhin. Ai i azbulon fjalën e vet Jakobit, drejtësitë e gjyqjet e veta Izraelit. Nuk bëri kështu me asnjë komb tjetër, asnjërit nuk ja zbuloi vendimet e veta. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Na ushqen me palcën e grurit, ai që i jep paqen kishës së vet. Antifona 3.
Thot Zoti, jo Mojsiu, por ati im ju jep bukën e vërtet prej qiellit. Aleluja. Kënga krahasojmë librin e Zbulesës kapitullin 11. Po të falenderojmë o Zotri, hyj i gjithpushtetshëm. Ty që je, ty që ishe, Sepse ushtrove fuqinë tënde të madhe. dhe more mbretërimin. Paganët u hidhruan, por arriti zemrimi yt. Erdhi koha të gjykohen të vdekurit, Koha e shpërblimit për shërbëtorët e tu, profetët dhe shenjtrit, dhe për të gjithë ata që druan emrin tënd. për të vegjël e të mëdhenj, Ja tani koha e shëlbimit, e pushtetit dhe mbretërisë së hyjit ton, dhe sundimit të Krishtit të tij, sepse u hodh poshtë paditësi i vëllëzërve tan. që ditë e natë i padiste para hyjit ton, Por ata mundën në fuqi të gjakut të qengjit dhe në saje të dëshmisë së vet. nuk e deshin jetën e vet, aq sa ta dronin vdekjen. Prandaj galdo qiell, Galdoni edhe ju o qiellor të gjithë, lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Thot Zoti, jo Mojsiu, por ati im ju jep bukën e vërtet prej qiellit. Aleluja. Leximi i shkurtër marrë nga letra e parë drejtuar Korintasve kapitulli 10 rreshta 16 dhe 17. Gota e bekimit, të cilën ne e bekojmë, a nuk është bashkim me gjakun e Krishtit, po edhe buka të cilën ne e ndajmë, a nuk është bashkim me trupin e Krishtit? Pasi është një bukë e vetme, ne, edhe pse shumë, jemi një trup i vetëm, pse të gjithë jemi pjesëtar të një buke. Përgjigja e shkurtër. Na dhe një bukë nga qielli. Aleluja, aleluja. Na e dhe një bukë nga qielli. Aleluja, aleluja. Bukën e engjëve, ushimin e njerëzit. Aleluja, aleluja. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Na e dhe një bukë nga qielli. Aleluja, aleluja. Kënga ungjëllore Magnificat, antifona. Jam bëllë shpirti yt o Zot, ti je i mirë me bijtë tu. U jep atyre bukë prej qiellit, me të mira i mbush ata që s'kan ç'të hanë, e të pasurit i nis duar that. Kënga Virgjës së Lumës sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë, lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin, Shpirti im me harej brohorit hyjit shëlbuesit tim, sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajt. qese që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua hyji i gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i tij, Mëshira e tij brezni me brezni, për ata që e druajnë. e tregoi fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve, I rrezoi princat prej froneve të tyre. e i lartësoi të përvuajturit, Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. e të pasurit i nisi duar thatë, I ndihmoi Izraelit, shërbëtorit të vet, duke sjell në mend mëshirën, si u apati premtuar e tërvetan. në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim, Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Jam bëllë shpirti yt o Zot, ti je i mirë me bijtë tu. U jep atyre bukë prej qiellit, me të mira i mbush ata që s'kan ç'të hanë, e të pasurit i nis duar that. Lutjet e besimtarve. Krishti në darkën e fundit dhuroi trupin dhe gjakun e vet për jetën e botës. Të bashkuar në lutjen e falënderjes, ta thërasim emrin e tij. Jezu Krisht, shujt qiellore, na e dhuro jetën e pasosur. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, na urdhërove që ta kremtojmë Eukaristin. Bëj që të marrim pjesë në të me fe e dashuri. Jezu Krisht, shujt qiellore, na e dhuro jetën e pasosur. O Krisht, me shtari vetëm e i tejet lartë, me shtarve u abesove misteret e tua, bëj që në jetë të shprehin çka kremtojnë në sakramente. Jezu Krisht, shujt qiellore, na e dhuro jetën e pasosur. O Krisht, ti bashkon në një trup të vetëm ata që ushqehen prej të njëjtës bukë.
Forcoj në paqe dhe mirëkuptim të gjithë ata që besojnë në ty. Jezu Krisht, shujt qiellore, na dhuro jetën e pasosur. O Krisht, shërues qiellor, me bukën tënde na dhurove ilaçin e pavdekësisë dhe pengun e ringjalljes. Falua shëndetin të sëmurve dhe mëkatarve faljen. Jezu Krisht, shujt qiellore, na dhuro jetën e pasosur. O Krisht, që në Eukaristi na jep hir ta shpallim vdekjen dhe ringjalljen tënde derisa të vish. Të gjithë ata që në ty vdishën, bëj pjesëtar të ngjalljes sate. Jezu Krisht, shujt qiellore, na dhuro jetën e pasosur. Aty që je në qiell, u shenjë trofte e mbyt, art mbretëria jote u bëvë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Zot Jezu Krisht, që në sakramentin e mrekullueshëm të Eukaristisë na le për kujtimin e Pashkës sate, bë që të adhurojmë me fe të gjallë misterin e shenjtë të trupit dhe të gjakut tënd, që për herë t'i sprovojmë të mirat e shëlbimit. Ti që jeton e mbretron në bashkim me shpirtin shenjtë hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt për çdo së keqe dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.